Në grukderdhjen e lumit drinë Lezhë mbetjet paraqesin një situatë mjaft alarmante. Dora njeriut vijon që të jetë një ndër shkaktarët kryesore të ndotjes së mjedisit, kësaj here me hedhjen e mbeturinave në lumej. Specialisti i mjedisit Jak Gjini bën me dije se situata është mjaft alarmante, pasi dëmi nuk është vetëm për shëndetin dhe për gjallësat në këtë zonë, pasi malet me mbeturina shëmtojnë edhe bukuritë e kësaj zone. Në këtë periudhë, veçanërisht në periudhën e thatë, ne jemi në mesin e gushit pothuajse. Dhe po të kontrollojmë krejtë rrjetin hidrik, të fillu me prejt malor që ka Lezhë, deri sa ato arrinë në magistralet kulluse, dhe gjejmë disa vatra ku familje, grup familje, shilaqet i përdorin këto për shkarku mbeturinat. Dhe shiko rezultati, a rezultati është ku që shofim këtu, është krejtë situate papranueshme, shumë e dëmshme. 95% e mbetjeve që notojnë që janë më të mëdha se 25 cm janë mbetje plastike në det, ndërsa 45% e tyre janë shishet plastike, janë edhe qeskat plastike. Pra është goxha një kontingjent i madh. Mbetjet plastike japin një impakt jashtëzakonshëm negativ në krejt faunën dhe në florën detare, në mjedisin detare. Një pjesë e tyre në mënyrë të veçantë mikroplastikat, mbetjet mikroplastike. Mbetjet mikro arrinë në përmjet ushimit të organizmeve të gjalla të detit që të lokalizohen në organet e frymarrjes, në aparatin tërec dhe shkencëtarit të gjenë në përmjet depistimeve që i bajnë dhe në përmjet analizave që i bajnë traktit tërec dhe mikroplastikat nga 5 mm dhe më të vogla se sa kaqë inkorporohen në pjesën e trupit të organizmeve të gjalla. Dhe ajo sasi organizmeve të gjalla që na vjen në tavolina si ushqim, ku njeriu plotson kërkesat për proteina nëpërmjet peshkut, një sasi të konsiderueshme proteinave njeriu i plotson nëpërmjet ushqimit të peshkut, pra marrim një peshk jo të sigurt, jo në atë cilësinë që do të dëshiroshim, por me këto mikroplastikat në indët e peshkut. Dhe këto janë jashtëzakonisht të dëmshëm. Jo vetëm që ato e denatyrojnë, e prishin dhe i ulen shëndetin organizmave të gjalla, i bajnë ma pasive tjere tjere, dhe, por mbi gjitha këto grimca plastike mbartin me vetë gjurma të substancave kemike të cilat ato janë fabriku dhe këto gjurmë landësh kemike i transferojnë në inde dhe natyrisht i japin komplikacione shumë të mëdha. Parandalimi i mbetjeve plastike duhet parë në qelizë ku ato formohen, duke filluar banesë për banesë, familje për familje, lagje për lagje, me qëllim që të krijohet një mentalitet tjetër. Teknologjia ka ofruar në përdorimin e qeskave të biodegradueshme, ndërsa këto plastikat dhe shishet plastike ju e dini që në mjedisin dytar duhen 450 vjet që të denaturohen, që të shpërbehen, që të pranohen nga natyra. Pra, imaginojni kur në dy anë të kësaj grukderdhje vërejmë që kanë mbetë sasi të mëdha mbetje plastike, imagino që çfarë sasirash janë transferuar në mjedisin vetar. Pra është një situatë vërtet shumë e papranueshme në disa vende. Ndotja e ujrave mbetet një problem shqetësues prej viteve i cili nuk po di që të marrin zgjidhje, duke krijuar kështu dhe një impakt negativ edhe për turizmin në Lezhë.